Nëse merret përbas çështja e gjyqësorit dhe kodi i procedurës penale, është pjesa legjislative me të cilën pjesa që është më e ndjeshme është shkathësia dhe bindja individuale e prokurorit dhe gjykatësit, vlersoi analisti politik Bashkim Selmani. Ai më tej theksoi se kjo që ndodhi është një tragjedi, që i ka ndodhur opinionit dhe që nuk është pritur nga askush, me këto dënime kapitale dhe drastike. Për arsye se aktualisht po i njëjti gjyqësor nuk solli argumenta apo prova shtesë me të cilat mund të bindemi se si duhet të jepen dënime kapitale të kësaj natyre. Si përmbyllje e kësaj situate, sepse çdo ngjarje do dhe zgjidhje dhe ne si studiues të kësaj lëmije, sugjerimi im do të ishte që partitë politike shqiptare në këtë rast duhet që të kërkojë një mënyrë të përmbledhjes të gjitha lëndëve që janë të dyshuara. Detyrimisht duhet të krijohet një trup gjykues i veçantë që të jetë dhe faktori ndërkombëtar. Dhe vetëm me ato rrethana do të jetë e bindshme se është apo nuk është e vërtetë, shtoi mes tjerash Selmani. Kjo është një tragjedi aktualisht që i ka ndodhur opinionit, nuk e ka pritur askush. Edhe ne si kemi pritur me këto dënime kapitale dhe drastike, pra si e se aktualisht po i njëjti gjyqësor apo trup gjykues nuk solli argumente prova shtesë me të cilët të bindeshim se se duhet të jepet dënimi kapitale të kësaj natyre. Prandaj dua të them se në rikujtojnë apo në rikthejnë këto proceset të ashtu quajtura të mundtuara, fatkeqësisht e vërtetojnë mentalitetin komunist të gjyqësorit në Maqedoni që nuk ka bërë asnjë ndryshim, sepse po e njëjta prokurori, po të njëjtët prokuror, nuk i vëmë duar krimeve të cilat u themelu prokuroria speciale, asë një rezultat nuk patën. Mirë po, kjo është pjesa tjetër morale, se kur janë pyetje shqiptarët, këta mund të dënohen pas një problem dhe asë një fije floku nuk i mungon askuj. Është e papranuar edhe për ne në aspektin gjithësor, për si e se të paktën analiza e deklaratave publike që është bërë, poshtu dhe mbrojtësit që i diskutuan se provat nuk janë të argumentuara dhe nuk janë të materializuara bas kodit procedurës penale, dhe tani për njëherë doli kjo dënimi kapital, që gjitha gjykatat botënore kur jepen raste të këtilla, të paktën pjesa deri 20% e dëshmive argumenton edhe në publik për të bindur opinionit, për arsye se çdo vepër penale ka karakter riedukues për autorët, po ashtu dhe edukues për opinionin. Sugjerimi im do të ishte që Partitë Politike Shqiptare në këtë rast flasë edhe për pozitën edhe opozitën, duhet që të kërkojnë një themi mënyrë e përmbledhjes të gjitha këto lëndët që janë të dyshuara ose të paktën që njihin në publik si të montuara, detyrimisht të ketë një përmbledhje dhe të krijohet një trup gjykues i veçantë që të jetë edhe faktori ndërkombëtar, sepse kështu kanë kërkuar gjitha procese gjyqësore dhe vetëm në të rrethana do të jetë e bindshme për ne shqiptarët se është apo s'është e vërtet ose e realt një rast i tillë. Prandaj Partitë Politike Shqiptare në këtë rast ka një detyrim për të zgjidhur këto lëndë dhe do të jetë mirë që në kuadër Ministrisë së Drejtësisë gjende një formë që gjitha këto lëndë që janë me dyshime të caktuara të rikthehen në gjykim edhe të ketë elementi huaj. Përndryshe, edhe sot e kësaj dite mund të themi se gjithësia dhe drejta në Maqedoni është varrosur.